Shigjetari. Kjo mund të jetë një kohë ku lidhjet emocionale ndoshta do të ndryshojnë. Mund të jetë pak shqetësuese dhe juve do të bëheni të prekshëm. Prandaj është një kohë e mirë për të marrë me sport, muzikë dhe për të fituar më shumë njohuri. Provoni që t'i qasni problemeve në mënyra të ndryshme, do të shikoni që në fund do të arrini suksesin. Do shta keni pas probleme me figurat autoritare në jeton tuaj, ata dukeshin krejt të parësyshëm, për shkak se qëllimet tuaja kanë qenë shumë të mira për të realizuar këtë planin, dhe jeni përpjekur shumë për të arritur, gjithsesi ka pasur pengesa dhe rruga e dur do të shfaqet patjetër, dhe do të arrini ambicjet tuaja. Kjo do të ndodhi pak më vonë në fakt, mos e përpiqni tani në këtë kohë se situata mund të përkeqësohet, pra shkoni pak më tutje rreth mesit të muajit. Do të shikoni që situata tuaja do të ndryshojnë krejtësisht. Është mirë që t'i afroni këtyre situatave me qetësi sa më shumë që të mundeni dhe besojeni vetën dhe besoni në potencialin tuaj, në aftësinë tuaj. Për zgjidhje përfundimtare, të bëhet më luftarak për çështje morale dhe etike. Do shtavit besimi është i tepërt, bun moderojni gjërat, mos shkoni aq direkt, domethënë, sepse vendimet janë të nxituara, veprimet ose ndoshta për ata që merren me sport. Jeni një pako energjie, do t'ju shërbej kjo energji për të arritur qëllimet tuaja, jeni të qartë në të vërtetë e dini se ku do shkoni. Jeni në drejtimin e duhur, ndjeni të sigurt për sukses. Dhe ky sukses do të vitë ju dhe do të zgjasë shumë për personat që janë lodhur shumë duke harxuar gjithë energjinë në punën e tyre. Tashmë ju e keni forcën e fatit me vete, do të arrini sukses gjatë këtij tranziti. Kjo është një kohë e shkëlqyer për të shpenzuar shumë kohë dhe energji në projektin tuaj të zemrës, që e doni shumë të projektin dhe do të korni atë që ju keni mbjell për tërë këtë kohë. Gjithashtu do të kënaqeni duke kanalizuar një pjesë energjisë tuaj në aktivitete sportive. Keni parasysh për personat që janë shenjë shigjetari, duke që nëse janë shenjë zjarri, të argjojnë energjinë e tyre në aktivitete sportive. Nëse nuk e argjojnë aktivitete sportive, ndoshta nervoziteti do të shfaqet në shtëpi. Prandaj shpenzoni sa më shumë energji në sport. Do të ndiheni edhe më mirë me shëndet, është një çlirim i energjisë fizike nëpërmjet sportit. Edhe energjisë mendore gjithashtu, ka të bëjë edhe me mendjen, sepse ndiheni më të qetë më vonë. Kur vjen puna për të ndjekur qëllimet tuaja, është koha t'i bëni ato shpejt, hekurin rrifet sa është nxehtë. Pavarësisht se në fillimin e muaj, domethënë keni pasur këto për pjekjet ose problemet ose ndoshta nuk jeni marrë vesh me këta persona, rreth datës 24 ndoshta javën e fundit, papritur do të vijë kjo periudhë fantastike në jetën tuaj. Hapni krahët, mirëprisni këto gjëra që vijnë. Ka shumë gjasa që ndjeni pak të paqëndrueshëm se normalisht janë gjëra të reja për ju edhe ndoshta wow, do t'ju shqetësojnë se janë të pazakonta. Hynë këta njerës një jeton tuaj. Gjithë se për ju dhe do përjetoni ndryshime emocionuse, do të ndiheni pak nervos, sepse ndryshimet nuk janë shumë të mira për shkak se ju nëzirë nga zona juaj e rehatis aty ku jeni mësuar. Por me kalimin e kohës do t'i provoni këto rutina të reja dhe do të kuptoni që janë më të shëndetshme akoma se ato që ju keni bërë në të shkuarën. Nuk do t'ju pëlqejë fare mënyra se si keni bërë gjërat në të shkuarën. Tashmë jeni në këtë dimensionin tjetër, do të provoni krejtësisht një jetë tjetër që është akoma dhe më e mirë. Kjo do të zgjasë për 12 vite të ardhshme dhe do të jetë një kohë e bekuar në jetën tuaj me këto ndryshime, që nga stili i jetesës, pastrimi i garderobës nga rrobat e përdorura dhe të vjetra, ushqimet, shoqëritë toksike, njerëz që nuk ju shërbejnë do të ripastrohen. Ky ndryshim ka filluar që nga 2019 dhe tashmë do të zgjasi dhe do të vi duke u zhvilluar edhe më shumë, duke pastruar nga jeta juaj të gjitha gjërat që nuk duhen më. Është koha për veprim, jeni shumë i motivuar, e keni vendosmërin, jeni gati për të arritur objektivat, do të përqëndroheni pra,
kuptoni që nuk është nevoja të shkoni me agresion, shkoni me paqes, energjia paqes është shumë e madhe. Dhe çdo gjë që bëhet mbi energjinë e dashurisë të paqes është magjike, arrin sukses. Ndoshta jeta ju është dukur e pasigurt, ndoshta mënyra se si po ndryshon është e panjohur për ju, është emocionuese akoma më shumë. Jeni të detyruar të lini gjërat e njohura për të panjohurat. Sidoqoftë, kjo do të jetë që do të shijoni shumë komoditetin e shtëpisë tuaj ose njerëzit në familjen tuaj ose qenin tuaj që o siguron emociona vjesja o kjo kafshë ka që lezeqma është ka për të hedhur poshtë të gjithë vjetëruar pra të lodhshme që është bërë aty me vitë e stok dhe në të njëtën kohë hap një kraut për të pritur këto mënyra të reja për të apar botën me një sy tjetër dhe për të bërë aktivitetet të ndryshme si shkenca do shta filozofia do t'jen të rejqë se do të ndryshoj stili jetesës dhe do keni këtë lirin që ju shumë e dëshironi. Më kam lajme shumë të mira, jeta është shumë e mirë në këtë kohë. Ka të ngjarë të merrni përparime në çështje sociale. Financat tuaja do të rriten, hapeni kuletën që të mbushet plot. Populariteti është i lartë. Si rezultat, miqtë, kolegët, njerëzit e dashur do të shprehin atë mirënjohjen qarshi jush. Kështu që dhe jeta e dashurisë ose për ata që janë beqarë do të martohen me këtë të dashurin e zemrës. Martohuni me atë që e doni shumë dhe do të lulëzoj kjo fazë. Do të shfrytëzoni më shumë mundësit që lindin tani në këtë kohë, është koha për të zgjeruar, zgjerohet çdo gjë domethënë. Gjithashtu do të përfitoni nga artet, bukuria. Industria e modës është gjithashtu shumë mirë në këtë kohë, bëhuni modern, me atë stilin tuaj ekstravagant. Dëshira për kënaqësi do të jetë e fortë, do të filloni si përmarrje të reja emocionuese për gjatë kësaj periudhe, do të arrisni pasurinë tuaj. Pasuria ka lidhje me manifestimin e dhuratave dhe ajo që është brenda jush manifestohet në fizikë. Pasioni është gjithashtu shumë i fortë. Mirëqenia do me thënë është qëllë si kësaj faze dhe do të ndiheni shumë rahat. Bëni rekonstruksion jetën, ndërtoni baza pozitive për të ardhmen tuaj, vlerësoni qëllimet reale, mos merrni mësime nga njerëz trem, falso, imoral, negativ, që dalin edhe ju të regojnë ju se çfarë duhet bëni. Keni parasysh këto. Unë juroj suksesë.